Rikthehemi të dashur miq për të folur sërish për mënyrat se si mund të investojnë para tona për t'ju dhënë atyre vlerë, veçanërisht në këtë periudhë, pasi siç e thash edhe në pjesën e parë, krizat janë mundësi dhe alternativa pafund ofrohen. Pjesa dërmuese e jona zakonisht kanë zgjedhur për të investuar parat në format klasike që mund të jenë depozitat, por edhe bonot e thesarit pasi risku konsiderohet gati zero për shkak se bëhet fjalë për letrat me vlerë të qeverisë, apo edhe për të bërë blerje të mëdha, kryesisht pasuri të patundshme, por së fundmi edhe për alternativat e reja, pak të prekura në Shqipëri që diskutuam dhe në pjesën e parë që mund të jenë blerja e titujve apo aksioneve të korporatave. Për t'ju dhënë më shumë informacion lidhur me këtë çështje, unë kam tani nëpërmjet Skype-it dy ekspert dhe njohës shumë të mirë të tregjeve financiare dhe alternativave të investimit. Është Adrian Civici, është dekani i Fakultetit Ekonomik në Universitetin Mesdhetar, dhe Artajn Gjergji, që është drejtori i Bursës Shqiptare ALSE, bursës së parë në vendin tonë. Mirëmbrëma zoti Civici, mirëmbrëma zoti Gjergji. Mirëmbrëma. Zoti Gjergji, bursa e parë shqiptare ALSE. Pa dyshim që kur flasim për një tre kapitalesh shumë të pritur në Shqipëri, pasi kujtojmë që për vite të tëra u bën edhe përpjekje që të listoheshin kryesisht kompanit. Në çfarë faze ndodhemi aktualisht? Bursa shqiptare e titujve ALSE ka më shumë se pothuajse gati 2 vjet që është funksionale. Kemi filluar të tregtojmë bonë thesar, obligacione thesari, sepse janë të vetmit tituj lehtësisht të tregtueshëm në tregun financiar shqiptar. Ka munguar infrastruktura e asaj që ne quajmë e back office e klerimit dhe settlementit, pra klerimit dhe shlyrjes së tranzaksioneve në tituj të biznesit, siç janë aksionet apo obligacionet të korporatave. Edhe ajo tashmë është gati. Kemi institucion licencuar nga 2 rregullatorët, Autoriteti Mbikëqyrjes Financiare dhe Banka e Shqipërisë, i cili do performojë të gjithë të proces. Pra, për ta thënë më thjesht dhe për publikun, në fund të ditës, mbas ju keni bler apo keni shitur aksione, do doni që të shihni llogarinë tuaj, aksionet nëse keni bler, apo normalisht të kaloni parat tek pala përballë. Kështu që ky institucion ka munguar deri më sot, tashmë ekziston, që besoj shumë shpejt në momentin më të parë që ne dalim nga kjo krizë, por në anën tjetër të arrijmë të konkretizojmë edhe interesin e disa bizneseve për t'u listuar, besoj tashmë jemi të gatshëm edhe nga pikpamja infrastrukturore për ta mundësuar një shërbim të tillë. Ka interes nga biznesi pasi në Shqipëri gjithmonë është konsideruar problem informaliteti. Pra të qenit me 2 bilanca. A quhet i tejkaluar tashmë ky si problem? Çështja e evazionit fiskal është një çështje që shoqëron dhe ekonomitë më të zhvilluara të botës. Absolutisht kjo është pak por e vërtetë. Megjithatë duhet kuptojmë që biznesi nuk është, bursa nuk është një treg ku çdo kush mund të listohet. Normalisht bursa është për një klasë biznesi më të maturuar, një klasë biznesi që kërkon alternativa në sasi të mëdha fondesh për të financuar. Pra kërkon letemi kapital të madh, likuiditet të madh për të bërë pjesë e bursës. Kërkon kapital në një afatgjatësi të jashtëzakonshme, pra në një farë mënyre drejt tregut kapitaleve dhe bursës vijnë ato biznese që janë maturuar dhe janë zhvilluar me ritme aq të mëdha sa tashmë edhe sektori bankar nuk ja arrin dot t'i financojë, pra një bankë vetëm t'i financojë. Kështu që dua të them që bursa është pak a shumë është një treg elitar ku vijnë vetëm bizneset e mëdha dhe bizneset e maturuara. Thon kjo, 30 vite tranzicion tashmë janë të mjaftueshme për elitën e biznesit shqiptar, nga pikpamja e mirëmbajtjes, pra e mbajtjes së pasqyrave financiare sipas standardeve të kontabilitetit. Një pjesë e mirë e këtyre bizneseve bashkëpunojnë me partnerë të huaj, çka i detyron ata të jenë transparent nga pikpamja financiare. Një pjesë e tyre kanë kredi në institucione financiare ndërkombëtare siç është Bergji, siç është IFC-ja. Rrjedhoj kanë vite që janë edukuar me kulturën e transparencës financiare dhe standardeve të kontabilitetit. Në cilët sektor jam? Se jam kurioz, do të thënë, ky numër biznesesh që ka gati të aksesohet edhe në shërbime të bursë. Në cilët sektor janë kryesisht? Dakor, do t'i përgjigjem dhe asaj, po dua të them që tashmë biznesi elitar nuk e ka problem, e ka kapërcyer fazën e tendencës e evazionit fiskal, apo nuk e ka më problem të jetë transparent nga pikpamja financiare. Tash, nga ky biznes elitar, nga këto biznese VIP-a që ekzistojnë në Shqipëri, a janë të gjithë të gatshëm të vinë të listohen në bursë? Ky është një debat tjetër.
normalisht ne kemi interes, ne kemi qenë goxha në kontakt, sidomos vitin e fundit, mbasi infrastruktura teknike ka qenë e licencuar nga autoritetet, dhe kemi interes, kryesisht biznese gjykoj unë më afër këtij lloji tregu elitar, do thoja, janë institucione financiare, kryesisht banka, kompani sigurimi. Më standarde si nga pikpamja e rregullimit, janë më të rregulluara nga autoritetet miqësor AMF dhe Banka e Shqipërisë, dhe ja dinë edhe vlerën formës së financimit nëpërmjet emetimit të kapitalit, kështu që këto janë më të afërta, por nuk janë vetëm ato, normalisht kemi edhe interes edhe nga sektori agro-ushqimor, ka biznese që janë të interesuara, ka biznese nga sektori ndërtimit që janë të interesuara. Pra, fusha e disa prej bizneseve që janë të interesuara, pse jo, për të rritur kapital nëpërmjet bursës, është diverse, por thash, pjesa më e madhe janë institucione financiare, sepse dhe ato janë më të mirë rregulluara, kanë edhe informacion. Ka dhe i farë informacioni transparent, ka dhe i farë besimi, se duhet të besimi tek publiku. Ti mund t'jesh një kompani shumë e mirë nga pikpamja financiare, por ama publiku nuk të njeh, duhet t'jesh pak edhe i prekshëm nga pikpamja e produkte dhe shërbime që ofron për publiku. Zoti Civici, pse kemi një treg financiar dhe një treg në cilin mund të investohet kaq të varfër? E para, ne na mungon një eksperjenca me tregjet financiare, të cilat janë pjesë e një zhvillimi bankar, financiar, monetar në modelet kapitaliste të vendeve zhvilluara të botës që prej disa dekadash. Dhe natyrisht ne mas viteve 90 për herë të parë edhe krijuam një bankë qendrore të pavarur dhe krijuam një sistem bankash tregtar, ato që quajmë bankat nivelit 2, dhe pothuajse gjithë aktiviteti financiar u mbështet vetëm në bankat e nivelit 2, të cilat sot ofrojnë mbi 95% të shërbimeve dhe të kapitalit për ekonominë shqiptare. Ndërkohë që rasti më ekstrem nga krau tjetër që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës ose në një vend tjetër në këto nivele, 20-25% vjen nga sektori bankar dhe 75% e shërbimeve financiare vjen nga ato që ne quajmë tregjet financiare të rangut 2 ose të rangut të 3. Edhe është një eksperiencë që do vinë në vazhdim duke u thelluar, po besoj që do kërkoj kohë dhe përmirësime shumë të domosdoshme institucionale, qoftë për tregjet e sistemit tregjet financiare, qoftë edhe për aktorët që marrin pjesë në këto tregje financiare. Pra, nuk është vetëm çështje parash, që ti duhet të kesh lekë që të aksesosh në këto tregje. Përkundrazi, unë mendoj që Shqipëria është në ato vende që quhen edhe sistemet bankare, por edhe vende shumë likuide. Praktikisht në Shqipëri ka një sasi të konsiderueshme monedhash të ndryshme ose parasha thënë në një gjuhë më të përgjithshme, dhe një pjesë e tyre ose përdoren pak, ose nuk përdoren fare, ose përdoren keq. Ne kemi shumë nevojë që të zhvillojmë tregjet sekondare dhe tregjet terciare financiare, sepse ato e lehtësojnë shumë qarkullimin e paras, krijojnë shumë oportunitete financimi dhe investime për zotëruesit e tyre, po ndihmojnë shumë njëkohësisht edhe bizneset dhe gjithë ata që kanë nevojë për likuiditet dhe për të pasur kredi në një moment caktuar, që duke ju drejtuar këtyre tregjeve mund të jetë edhe më e thjeshtë, edhe më eficiente se sa thjesht dhe vetëm sistemi bankar siç e kemi sot. Në fakt, zoti Civici, unë përpara se të bëja prezantimin tuaj si të ftuar në emision, anëçova disa nga format klasike që deri më tani investojnë para tona, apo shqiptarët investojnë parat e tyre, duke nënkuptuar këtu depozitat, bonot e thesarit, duke nënkuptuar blerjet e mëdha, kryesisht shtëpitë apo pasuritë të tjera të patundshme, duke nënkuptuar së fundmi edhe titujt e korporatave dhe titujt e aksioneve të korporatave. A ka alternativa të tjera? Natyrisht unë ndarë në dy pjesë këto oportunitete ose alternativa, ato që kanë bëjnë direkt me financimin, pra me përdorimin e parave si financim, dhe këtu kjem parasysh që zakonisht në periudha krizash si që jemi ne tani, ka dhe shumë elemente oportune që një pjesë, ata që quhen më të zotë edhe në fushën e spekulimit financiar, jo në kuptimin negativ, po që futen në këtë lloj tregu, mund të shfrytëzojnë, dhe tashmë edhe në Shqipëri, ashtu si në vende të tjera, ka disa element që edhe janë klasik
kur ndodhin këto kriza, po dhe kjo krizë i ka krijuar si oportunitete. Për shembull, meqense kërkesë oferta edhe vlera për disa produkte fillon dhe bie si pasojë e mungesës kërkesës ose frikës për të ardhmen që ekziston në këto momente, është momenti mirë për të përfshirë në këto lloj tregjesh. Për shembull, rekomandohet që tregu i pasurive të patundshme, ku kryesisht edhe tokat, po edhe sidomos banesa, ndërtesat, apartamentet, zyra, si natyre, tani kanë tendencë të jenë me çmim të ulët, për arsye sepse zotëruesit e tyre ose nuk mendojnë që mund t'i shesin shpejt, ose mendojnë që nuk do kenë atë zhvillim dhe atë mundësi për t'i mbajtur. Nga ana tjetër ka dhe një oportunitet tjetër, ju e përmendet, është rasti i bonave të thesarit. Zakonisht një pjesë e njerëzve që nuk pretendojnë fitime të mëdha ose kanë edhe shuma relativisht modeste, përfshirja në bonat e thesarit, sidomos tani edhe ata që disponojnë likuiditet në euro, natyrisht në kërkesat e qeverisë shqiptare për të marrë një sasi të madhe borxhit brendshëm në euro në formën e bonave të thesarit. Referohemi edhe obligacionit fundit që ndërmori para disa ditësh me vlerën 100 milion euro. Oportuniteti mirë. Ndërkohë, ashtu si tha edhe zoti Gjergji, natyrisht nëse ne do kishim një bursë më dinamike, edhe do qarkullonin përveç tregtimit bonave të thesarit, po dhe aksionet apo obligacionet e bizneseve ose të pushtetit lokal ose kujdo që emeton obligacion ose nxjerr në shitje aksione, dhe këto do ishin një oportunitet i mirë me gjithë riskun që shumica e njerëzve nuk janë të mësuar dhe kanë vështirë shpeshherë joshen nga disa grafik të bursës ose disa elementë që mund të jenë dhe sipërfaqësor, dhe rreziku që të mund të humbin është shumë i madh. Po ka dhe një element tjetër që unë duhet ta përmend, përveç rast kur ti investon apo financon, ky është momenti dhe për të bërë blerje të eficiente, siç i themi ne, sidomos për ato që quhen blerje të mëdha, duke filluar nga makinat, duke filluar nga apartamentet, duke filluar nga arrendimet e shtëpive ose ato produkte që duket sikur janë totalisht bllokuara në këtë momentin dhe të paktën në muajin e vazhdim, me siguri që ky treg do dojë zor që të ekuilibrohet. Dhe natyrisht ato sapo vinë dhe po të shikosh ka shumë njoftime për ulje çmimesh. Dikush që shikon pak më larg, dhe natyrisht ka mundësi dhe ka pasur një plan për ta bërë atë lloj investimi, ndoshta këto janë momentet më të mira për të bërë blerje kësaj natyre me çmime shumë eficiente. Shumë eficiente. Zoti Gjergji, në fakt, kohët e fundit në tregun e këmbimit valutor janë vërejtur luhatje shumë të forta. Kujtojmë që javën e kaluar pati një forcim të euros me gati 10 lek brenda pak ditësh, ka filluar rënja sërish, duke zbritur aktualisht në nivelet e 125 lekëve, pra po shkohet sërish në nivelet ku ka qenë. A ka një formë për ta ndaluar pikërisht të luhatje kaq të forta e deri diku le të themi edhe konsumatorët, por gjithë aktorët të jenë të mbrojtur? A mund të bëhet kjo nëpërmjet bursës? Patjetër, Ora, përpara se sa të kthej përgjigje për tregun e Forexit, për tregun kombim valutor, nëse mundem, a mund t'i kthem pyetjes që i bëhet Tivicit? Po patjetër. Në shtesë të asaj që me shumë saktësi dhe korrektezë ta profesor Civici, ka dhe alternativa tjera. Duhet kuptojmë që në momentin që biznesi arrin të gjejë rrugën drejt tregu kapitaleve, e para mund të sigurojë fonde më të lira, dhe e dyta u jep palës përballë, pra qytetarëve, investitorëve, u jep një alternativë të ndryshme nga bonët e thesarit. Bonët e thesarit dhe obligacionet e thesarit janë dy instrumente që njihen tashmë nga publiku. Normalisht kanë risk të ulët, por edhe kanë dhe normë kthimi të ulët. Por disi kanë më të mirë se depozitat, që deri diku mund të jenë më të leverdishme. Tregu financiar dhe tregu i letrave me vlerë ofron oportunitete të jashtëzakonshme për norma kthimi edhe më të larta, gjithmonë duke marrë parasysh atë dëshirën për t'u ekspozuar kashiriskut të investitorëve të caktuar. Thonë kjo, ne kemi biznese aktualisht në Shqipëri që kanë emetuar obligacione korporate dhe kemi qytetarë në Shqipëri që kanë investuar në këto tituj. Duhet të kesh shumë para për ta bërë këtë gjë, apo mjaftojnë edhe shumë të vogla? Jo, domosdoshmërisht mjafton të them thjesht për referencë që një prerje një obligacioni korporate mesatarisht që qarkullon në treg është diku ke 10.000 euro. Pra është një shifër që për një investitor mesatar do thoja është një shifër lehtësisht e absorbueshme nga pikpamja e investimit. Ato tituj nuk janë. Po normat e kthimit sa shkojnë mesatarisht?
lutem, ato tituj nuk janë të listuar sot në bursën alse për arsye të mungesës infrastrukturës që u përmenda. Po besoj shumë shpejt këto tituj që janë ekzistues dhe janë në duart e investitorëve, besoj do jenë të listuar dhe jo vetëm këto, besoj edhe kompanitë e tjera që do kenë interes. Norma e kthimit variojnë. Duhet kuptojmë që një titull, një letër me vlerë ka një afatgjatësi, ka një afat maturimi. 2 vjeçare, 3 vjeçare, 5 vjeçare, 7 dhe 10 vjeçare. Kështu që në momentin kur ato janë emetuar kanë pas norma interesi shumë më të larta. Për shembull, një obligacion që është metuar korporate që është metuar nga një biznes para 5 vitesh ka një normë 7% euro. Në kohë që i emetuar para 6 muajsh ka një normë kthimi 4%, e cila përsëri është shumë herë më mirë se sa norma 2% e obligacioneve të thesare që u emetuan në qeveria para 2 ditësh. Pastaj zgjedhja nëse do investojë në obligacion qeverie me risk më të ulët, o të fitojë më pak 2%, apo një obligacion korporate që ka një risk më të lartë, por normë kthimi 4% pra 2 fish më të lartë, është zgjedhja e investitorit. A ka alternativa tjera? Absolutisht po. Në momentin që fillon të zhvillohet bursa, në momentin që gjitha këto bëhen prezent bursë, pra qoftë biznesi që e shfrytëzon si alternativë për të financuar, qoftë investitorët që e shfrytëzojnë si alternativë për gjetur norma kthimi më të larta, edhe aktorët të tjerë që ne si përmendëm këtu, siç janë fondet e pensioneve, siç janë fondet e investimeve, absolutisht janë investitorë shumë agresiv në përtregje sepse kanë fonde të jashtëzakonshme të lira. Pra pjesa më e madhe e fondeve të investimeve sot, pjesa më e madhe e fondeve të pensioneve sot, çfarë bëjnë? Investojnë përsëri ato para që qytetarët janë bërë pjesë e skemave kolektive të investimit. Modeste janë, le të themi, edhe aktivizimi i qytetarëve në këtë lloj skemash. Modeste është vlera dhe numri i qytetarëve të aktivizuar, por mos harrojmë që kanë pagesa të përmuajshme dhe të gjitha ato mblidhen në një pool of money, pra në një pishin parash që menaxhohet nga një fond investimi, që menaxhohet nga një fond pensioni. Dhe këto janë të vazhdueshme nga muaj në muaj. Kështu që dua të them që këto institucione kanë goxha kapacitete për të investuar në mënyrë të jashtëzakonshme. Dhe ne si teknicien gjithmonë rekomandojmë, profesori me shumë të drejtë tha që duhet pasur kujdes, sidomos kur nuk ke një kulturë financiare të mjaftueshme, duhet pas kujdes nga tregu kapitaleve sepse ashtu siç mund fitosh dhe mund të humbësh. Që përridhoj këtyre investitorëve të cilët nuk e kanë këtë njohuri me kredit normale, ka një profesion tjetër, që s'ka lidhje as me financat as me ekonominë, por ama kanë kursime, u rekomandohet gjithmonë investimin nëpërmjet investitorëve të specializuar, që janë fonde investime dhe fonde pensione. Pra, ndryshe, qofse ju nuk e njihni tregun e kapitaleve, nuk dini të vlerësoni një kompani, nëse ja vlen apo nuk ja vlen të t'i bleni aksionet e kompanie, shumë mirë indirekt mund të vini në tregun e kapitaleve duke u bërë pjesë një fond investime, duke blerë kuotat e një fond investime. Dua të them që ka alternativa plot. Tek Forex, tek pjesa e kursit këmbimit? Po, për të kthyer te kursi këmbim, me shumë të drejtë ne shohim një luhatje të jashtëzakonshme në 2 javët e fundit. Kjo vjen krejt normalisht, absolutisht në situata krize, në situata paqartësie, 2 janë fenomenet që ndodhin. E para kemi luhatje, volatilitet shumë të lartë të kurseve dhe e dyta çfarë bëjnë ndërmjetësi financiar, zgjerojnë spreadin, pra diferencën mes dhe shitjes. Të dy këto fenomene kanë ndodhur dhe kostoja normalisht i bie kujt, i bie qytetarit, i bie konsumatorit, i bie investitorit. Çfarë ndodh? Në vend të zhvilluara, mundësia për të luhatur në sasi kaq të mëdha, pra në vlera kaq të mëdha, diku ke 7% brenda ditës, më mund para 10 ditësh apo 2 javësh, patë një luhatje të kursit këmbimit nga 130 lekë në 123-124. Një luhatje jashtëmase shumë e madhe, për një fraksion kohor shumë të shkurtër. Luhatjet të tilla në tregjet e zhvilluara janë pothuajse të pamundura. Pse? Sepse tregu është jashtëmase ka shumë operatorë dhe shumë investitorë. Transparenca është në maksimum kudo. Në tregun tonë të brendshëm, ne për fatin tonë të keq e kemi të mangut këtë lloj transparencë. Pra ka abuzime në tregun tonë? Abuzime është fjalë e madhe, po dua të them është mungesë transparence. Dhe kjo çon në vendim të gabuara. Pse është mungesë transparence? Nuk kemi një treg të organizuar, transparent, ku secili ta ketë si referencë, se sa është çmimi i sot. Çfarë bëjnë qytetarët e thjeshtë? Qytetarët e thjeshtë sot i referohen aktorëve për çmimin. Pra, kemi aktorin X në treg, që normalisht ai ka pozicionet e veta, çmimet që i publikon për interesin e tij personal, dhe qytetarët nga padia, qoftë nga edukata që në një farë mënyre lë për dëshiruar, por edhe nga mungesa e vetëm shkurtimisht tani, të lutem. Pra, Na duhet një mbipalet, na duhet një institucion financiar mbipalet ku
si kërkesa për valutë huaj, si oferta për valutë huaj të bashkohen aty dhe çmimet janë transparente në mënyrë që secili të ketë një çmim të tillë. Ne si bursë e titujve jemi ofruar për ta bërë tregun e Forexit, tregun e brendshëm të Forexit, por kemi pas sa mbongesa, sa probleme juridike, pra legislacioni në fuqi akoma nuk e lejonte, ligji i ri për tregun e kapitaleve për fatin tonë të mirë e hap të dritjeshile, ligji është në parlament dhe besoj shumë shpejt do kaloj, dhe në anën tjetër ka munguar një infrastrukturë. Duhet kuptojmë që në tregun valutor, në momentin që tregtohen apo lëvizin valutat nga njëra bankë në tjetrën, duhet një institucion financiar që bën kalimin e këtyre llogarive. Për monedhën lek ne kemi pasur sistemi ai tani duhet infrastruktura për pjesën e valutës. Okej. Infrastruktura e valutës që ka munguar, besoj Banka e Shqipërisë ka një vit që po punon me këtë projekt, besoj shumë shpejt ata. Shpresoj ta kemi së shpejti. Okej, zoti Civici. Transparent. Zoti Civici, padyshim që mundësitë në situata të tilla krize janë si për qytetarët, por janë edhe për ekonominë. Dhe gjithmonë qeverit kërkojnë, le të themi, në situata krize dhe para, dhe likuiditet për të aksesuar, për të marrë dhe planet e tyre të masave, për të ndihmuar më pas edhe një ngritje të ekonomisë, por edhe zbutjen e efekteve për kategori dhe shtresat saktuara. A mund të jetë ky moment edhe një mundësi e mirë për financimin e ekonomisë shqiptare? Mendoj që duhet ndarë në dy këndvështrime. Së pari ne jemi në një situatë emergjente, dhe çdo lloj financimi apo shpenzimi që bën qeveria e bën kushtet e emergjencës për të përballuar efektet negative të krizës. Janë shpenzime shtesë që bëhen sidomos për sektorin e shëndetësisë, të cilat janë imediate dhe duhen bërë patjetër. Është një paketë e madhe që është paketë kryesisht sociale që ka të bëjë me garantimin e pagave, qoftë atyre që i quajnë pagat luftës ose konsumin e shtresave të varfra, vulnerabël dhe gjithë atyre që janë të prekur. Është një paketë që duhet të kompensojë humbjet e biznesit dhe mos e lërë të shkojë deri në atë që quhet pika zero ose falimentimi, dhe pastaj është një moment i katërt ku duhen krijuar paketa financiare që kanë bën me rindërtimin në periudhën post koronavirus. Edhe po të shikoje vendimin e fundit të Eurogrupit për dislokimin e 500 miliardë eurove që u mor mbrëm natën në vendet e Bashkimit Evropian dhe Eurozonës, dhe ato e kishin ndarë në këto 4 grupe mënyrën se si do përdoren këto para. Dhe njëkohësisht e theksonin që një nga grupet më të rëndësishme është grupi 4, ai që ka të bëjë pikërisht me fondet e rindërtimit të periudhës post koronavirus, të cilët përveç se duhet të japin përgjigje pyetjes çfarë mësime nxorëm nga kjo krizë, çfarë sfidash dhe oportunitete të reja kërkon modeli i ri i zhvillimit dhe rifutja në zhvillimin normal dhe intensiv ekonomik, dhe në këtë sens si mund përdoren më mirë parat që ky rindërtim jo vetëm që të ta kthejë shpejt në ritmin e periudhës para krizës, po të përgjigjet edhe gjithë ndryshimeve dhe sfidave që krijoi kjo krizë, duke filluar që nga modeli i kapitalizmit deri ke mënyra se si do zhvillohen sektorët e shërbimeve, sektorët ndryshëm industrisë, transportit apo turizmit. Mendoj që dhe neve në Shqipëri natyrisht nuk kemi luksin, po jemi në presionin e mungesës së parave dhe mundësive të limituara për të marrë shumë borxh ose për të bërë alokime të rëndësishme buxhetore, qoftë edhe rasti i borxhit brendshëm në euro. Mendoj që duhet shikojmë edhe pak përtej dhe është normale që ndoshta mas 2-3 muajve ose 4 muajve kur situata shpresojmë që do jetë normalizuar, të rifillojmë procesin normal. Ai nuk fillon automatikisht të thuash aty ku e ke lënë, po fillon me një stad tjetër në kushte krejt të tjera, dhe natyrisht edhe politikat ekonomike dhe financiare duhet jenë të ndryshme. Zhvillimit duhet nxjerrin mësime dhe të përgjigjen këtyre kushteve të reja në mënyrë që të jemi eficient. Në rast të kundërt, siç e ka treguar edhe shumë kriza të tjera për vende që nuk kanë treguar as performante dhe as serioze në menaxhimin e situatës post-krizë, ajo gjendja e ambullisë edhe stagnacionit ka vazhduar me muaj të tërë, pa e gjetur shpejt rrugën e ringritjes. Në këndvështrimin tuaj, a duket ta kemi një vizion? A duket që kemi një të tillë për ringritjen? Për momentin nuk më duket se kemi një vizion të tillë, sepse pothuajse 100% e diskutimeve janë përqendruar nga fakti se si do përballonim pasojat e tërmetit, që ishte goditje shumë e rëndë.
Dhe tani si të mund të përballojmë situatën që mos agravohet edhe nga pikpamja ekonomike e biznesit dhe nga pikpamja e konsumit. Mendoj që nuk është vonë asnjëherë që ne të shikojmë pak më lart edhe të fillojmë të analizojmë dhe të gjykojmë, sepse në fundit kjo krizë na tregoi edhe një element tjetër, përveç se na goditi rënd, na tregoi edhe ato dobësi që ne kemi diskutuar shpesh dhe i shikojmë për ditë ekonomisë shqiptare. Dobësitë strukturore. Dobësitë strukturore, po dhe dobësitë konjunkturore, dobësitë e produktivitetit, dobësitë e shumë sektorëve që janë shumë më pak të zhvilluar se ç'duhet ishin, por po marr vetëm një shembull nëse më lëni një minutë. Një nga elementët që përmendet shpesh si post krizë koronavirus është rifillimi një lloj kapitalizmi që quhet kapitalizmi numerik ose kapitalizmi digital, që bazohet shumë në inovacionin, teknologjitë e reja, startupet, për shumë e shumë arsye. Shqipëria fatkeqësisht edhe para krizës ishte në 10 vendet e fundit të botës për sa i përket teknologjive të reja, sofistikimit të teknologjisë informacionit dhe më radhë. Ja, ky është një mësim shumë i mirë që ne duhet fillojmë që tani ta marrim seriozisht konsiderat dhe një pjesë e atyre investimeve dhe financimeve që do bëjmë në periudhën e ringritjes, t'ia dedikojmë kësaj tendence pjesës digjitale. Në fakt ka pasur dhe le të themi këto blerjet online kanë filluar të zhvillohen edhe për produkte të cilat deri më tani nuk kanë qenë, ka qenë le të themi nëpër dyqane fizike, duket sikur kriza e dha një oportunitet që të paktën në atë që quhet i biznes ose biznesi elektronik. Natyrisht që kjo është shumë e rëndësishme, po këndvështrimi shkon shumë më përtej, një pjesë e madhe e shërbimeve, një pjesë e madhe edhe e prodhimit, edhe e produkteve të reja, edhe e krijimit, fitimit, me që po flasim si ekonomist, do vi nga ekonomia digjitale, do vi nga ky kapitalizëm digital. Ne këtë nuk e ta marrim si një fjalë të bukur. Po ta marrim si një sfidë. Do ta marrim si një nga sfidat më të mëdha me cilën do përballet bota, do përballemi dhe ne më njëherë mbasi kjo krizë të kalojë. Zoti Civici, zoti Gjergji, ju falenderoj për këtë lidhje në emisionin tonë. Faleminderit dhe juve. Faleminderit dhe ju të dashur miq që na ndoqët, natë mirë bashkë.